Studentët e Universitetit Politeknik protestojnë për vendosjen e sistemit të krediteve. Një grup studentësh umblodhën në hyrje të këtij universiteti duke kërkuar balancim të sistemit të krediteve dhe mënjanimin e mundësisë së kthimit të stazhit për studentët që nuk arrin kuotat e caktuara të provimit. Studentët shprehen se nuk janë informuar për faktin se zbatimi i sistemit të krediteve do të vijë në jetë në fillim të këtij viti, ndërkohë që ligji është miratuar qysh në vitin 2008. Një student të fakultetit të inxhinierisë mekanike. Kemi probleme të kërkojmë ne balancim kreditesh për neve. Ka hyrë në fuqi në vitin 2008 dhe për dy vitet që kaluan nuk është vënë në zbatim, domethënë të gjithë studentët në vitin që kaluan ishin me 75 kredite totali dhe nuk kishte rëndësi kriter 45 apo 30 në të dyja vitet. Thjesht 75 dhe mund të jetheshin në vit të tretë. Ndërsa në këtë vit neve nuk na lajmëruan një vit përpara se drejta është të thonë në vitin që sapo të filloi viti para sezoneve që ne të përgatitemi ta dimë se çfarë bëjmë domethënë. Dhe deri në qershor ne ishim rreku me 75 kredite. Tani që erdhëm një javë para sezonit, ndryshuan ligjet edhe bën 50 me 30. Ndërkohë ne digjemi shumica e studentëve këtu. Mungesa e kuotës së caktuar të krediteve në fund të vitit akademik me rregullin e ri që është vënë në funksion ka bërë që shumë studentë humbin vitin. Studentët e Universitetit Politeknik kërkojnë balancim të sistemit të krediteve. Në të kundërt, protestat e tyre do të vazhdojnë. Madje ata kërcënojnë se do të hyjnë në grevë urie nëse institucionet përgjegjëse nuk japin zgjidhje për këtë problem.